Këtu në manastirin e Shënthodhorve, këtu në fshatin Ilias, pranë fshatit Dërmi. Jemi prej disa ditësh, jemi të kishës ortodokse, unë jam atë Grigori, edhe jemi duke organizuar një kamp këtu me të rindë. Në fakt një kamp i cili përfshin jo vetëm rrafshin shpirtëror, por edhe atë social, kulturor, por edhe aktivitete argëtuese, qëllodhëse për këta të rindë. Në fakt pjesa më e madhe tyre janë të rinjë të cilët punojnë në vendin tonë, kontribuojnë për vendin tonë, të cilët punojnë në fusha të ndryshme të vendit dhe kalojnë këtë javë këtu së bashku, ku në fokus është miqësia me njëri tjetrin, është shërbimi së bashku, qëndrimi së bashku dhe gjithashtu në këtë kamp janë trajtohen edhe tema të ndryshme, tema që janë jo vetëm shpirtërore, por edhe tema sociale që kanë të bëjnë me miqësinë, kanë të bëjnë me përkujdesjen, për solidaritetin, e gjithë këto gjëra, pra gjithë kjo gamë e gjerë që zhvillohet këtu. Janë rreth 50 të rinj që janë mbledhur nga të gjitha anët e vendit, nga të gjitha mitropolitë e Shqipërisë, dhe të cilët po kalojnë këto ditë. Edhe pak ditë kanë mbetur që tani tashmë ata do të largohen. Jemi këtu në një vend panoramik, siç e shikoni, edhe këtu përpara jemi në buzë të bregut të detit Jon. Shumë këtu shumë afër është plazhi i famshëm i Gjipes, por kemi edhe vende të tjera, plazhe të tjera. Këtu është një peizazh jashtëzakonshëm që përmenda, këtu kemi takuar në gjithë këto ditë edhe shumë turistë të cilët kanë ardhur, kanë vizituar manastirin, meqense dyert e manastirit kanë qenë hapur. Të gjithë ata turistë të cilët të huaj që vinë, mirëpriten këtu dhe neve mundohemi që të ofrojmë atyre ato çfarë kemi, t'i ndajmë me ata. Kanë qenë shumë turistë, sidomos nga Franca, kam takuar nga Irlanda, nga Belgjika që i kemi takuar në këto ditë këtu. Janë mirë në fakt të tilla këto organizime, aq më tepër kur bëhen nga Kisha Ortodokse, sepse Kisha Ortodokse prej vitesh i ka bërë këto organizime. Kjo në fakt gjithë ky kompleks që shohim sot me qendër kishën, e cila është një kishë e shekullit të 17, fundi i shekullit 16, fillimet e shekullit të 17. E ka qenë dikur manastir i famshëm, por u shkatrua gjatë kohës së komunizmit dhe u kthye në një bazë ushtarake, por më pas Kisha Ortodokse në drejtimin e kryepiskopit Anastas i restauroi këto godine dhe sot ato janë të aksesueshme për rinin ton. Të rinjt tan gjithashtu kontribuojnë edhe pranë komunitetit këtu, për kujdesen për rrugën, gjithashtu kujdesen për sistemuan ambientin këtu, pastruan ambientin me qëllim që të jetë i aksesueshëm edhe për të gjithë ata që dëshirojnë të vizitojnë manastirin. Disa herë kemi bërë vizita në përkishat duke njohur pikërisht edhe historinë e këtij vendi. Jemi të lumtur, të bekuar që kemi këtë histori të pasur dhe i ftojmë të gjithë ata që do na ndjekin nëpër rrjetet tuaja sociale që të vinë të vizitojnë këto vende të mrekullueshme, këtë pasuri të madhe që posedon vendi ynë, që posedon Shqipëria. Kështu që falenderojmë Zotin që kemi këtë bregdet kaq të pasur në kuptimin jo vetëm në përsa i përket ujrave të kaltra të Jonit, por edhe për kishat e famshme dhe bukuritë e tjera natyrore që na i ka dhuruar Zoti. Kështu që ju falenderoj shumë që na intervistuat pikërisht për këtë ngjarje dhe këto aktivitete që po zhvillojmë këtu. Përshëndetje të gjithëve, jemi këtu në Dërmi, në manastirin e dëgjuar të Shën Theodorëve, ku për vite me radhë zhvillohen kampe për të rinj që marrin pjesë nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë. Është një kamp rinor i Kishës Ortodokse, ku vinë dhe dëgjojnë fjalime të interesante me një botë shpirtërore. Gjithashtu janë të rinjë të cilët kanë një interes për vlerat që rrezikohen vazhdimisht në një botë drejt interesit, dhe studentët e ndryshëm që marrin pjesë, njerëz e ndryshëm apo që janë në punë e sipër vinë për të jetuar së bashku, për të ndarë problematika, për të diskutuar për çështje që na shqetësojnë në botën tonë, duke treguar një interes për vlerat hyjnore, për vlerat që është besimi dhe sigurisht edhe për vlerat shoqërore. Të siç është dhe tema e këtij viti e miqësisë, kaq e rëndësishme në jetën tonë, e cila prek çdo individ, çdo person, miqësia është shumë e rëndësishme dhe ne diskutojmë së bashku
për këtë çështje kaq të rëndësishme. Gjithashtu, marrin pjesë duke u argëtuar, duke shijuar kohën në dispozicion, detin e mrekullueshëm të rivjerës tonë, vlera, monumente me kishat e mrekullueshme të kësaj hapësire, për të dalë në pa këto vlerat njerëzve të cilët kanë kontribuar, i kanë zbukuruar, kanë treguar vlerat hyjnore me anë të këtyre monumenteve të ndryshme. Kështu që është shumë e rëndësishme për të përcjellë këtë mesazh në botën tonë, që kemi nevojë edhe për vlerat shpirtërore, jo vetëm pas vlerave materiale. Është shumë e rëndësishme kultura shpirtërore që të formojmë për veten tonë, për shoqërinë tonë. Kemi nevojë për këtë kulturë shpirtërore që vlerëson edhe kulturën materiale gjithashtu. Vetëm duke respektuar këto dy vlera, mund të japim një kuptim jetës tonë, traditës tonë, kulturës tonë, për të treguar që sa të rëndësishme janë për njeriu si një qenie që është me dim, besojmë që është një qenie shpirtërore, gjithashtu edhe materiale. Dhe prandaj, përpiqemi që të rrezatojmë duke kultivuar këto vlera, për të rritur miqësinë, shoqërinë midis nesh.